Të dashur miq, mos harroni të bëni subscribe në kanalin ton. Faleminderit. Historia e Mevlanit dhe Ledianës ka qenë ndër më të komentuarat në faqet roz. Kjo për shkak se Lediana dhe Antonella kishin shpesh përplasje me njëra tjetrën sepse pëlqenin të njëjtin djalë. Por gjithçka duket se është lënë pas në të shkuarën. Në emisionin Shqipëria Live, Lediana ka thënë se nuk do të donte një ballafaqime me Mevlanin në këto momente, por mbase në një të ardhme mund të ndodhë diçka e tillë. Ndërsa për Antonellën, u shpreh se pasi dëgjojnë një intervistë të saj ku kishte thënë se mund të bëheshin mikesha, i dërgoj një mesazh me faqen e saj ku i ofronte që të takoheshin për të pirë kafe, por më pas e fshiu. Ndër të tjera, Lediana tha se ka marrë oferta për të bërë pjesë e ekranit dhe se së shpejti do e shohim me emisionin e saj televiziv që do t'i dedikohet palestrës, dietës, ushtrimeve pra mënyrës për të mbajtur trupin në formë. Në disa televizione kam pasur ftesa duke qenë se kam paraqitur edhe idenë që kam për një emision timin dhe deri diku është aprovuar, por për shkak të angazhimeve të shumta e kam lënë pak pas dore. Shpresoj të rikthehem fuqishëm. Më pëlqen shumë fitnessi dhe palestra, do më pëlqente shumë një emision i tillë, është shprehur Lediana.